Përshëndetje! Për ku je nisur ti? Kudo që kam dëshirë, shoku, jam një shpirt i lirë. Unë ndjek diellin. Give me my Independence Day. Oh, no one in my face or in my way. When it's time for me to fly, don't expect a long goodbye. No, 'cause I'm free, free and easy. I'm so free, free, free and easy. Trying to keep it cozy, singing free, free and easy. Easy, 1, 2, 3, free, free and easy. Never saying pretty pleasy, free and easy in my soul. Sepse unë kështu jetoj. Po, e kam parë këtë lokomotivë. Ishte ai që do të çonte kafe në San Francisco. San Francisco! E po këtë sapo thash. Bashko me ne! A të pëlqen muzika? Përshëndetje! Ej, përshëndetje! Ç'kemi? Përshëndetje! Si je ti? Si i ke rotat? Si e ke motorin? Si i ke pistonat? Wow! Duket sikur po endemi shumë nëpër botë. Juhuhuhu! Juhuhuhu! Në rregull, shok, duhet me patjetër të më çoni drejt e në fushat e kripës në Utah. Atje është vendi ku do të zhvillohet gara. Amerika e Veriut, kontinenti numër 3, shoku. Por ne duhet të jemi të dobishëm, Ace. Njerëzit po e presin këtë kafe në San Francisco. Fushat e kripës nuk i kemi rrugës. Po të doni, ju mund t'i bëni pjesë të rrugës. Dhe të çoni me Ace-in do t'ishte gjithashtu e dobishme, Nia. Vetëm për Ace-in. Por është e rëndësishme që t'i mbash premtime, Thomas. Njerëzit po e presin këtë kafen. Po të them diçka që është shumë më e rëndësishme sa sa të jesh i dobishëm dhe të mbash premtimet. Të argëtohesh. Dhe garimi është argëtim. A nuk kam të drejtë, Thomas? Edhe unë di se si të argëtohem, ta dish. A do të dish diçka tjetër që është argëtuese?